Miq, sot do të sjellim një histori rënqetëse të një fëmije që u desh të përballej me vështirësi të paimagjinueshme, e gjitha për shkak të njerkut dhe nënës, të cilët fshehen të vërtetën nga pjesa tjetër e familjes. Ishte një informacion shokues për vajzën, kur rastësisht ajo zbuloi të vërtetën që do të hidhte poshtë gjithçka që ajo kishte besuar gjatë gjithë jetës së saj. Përpara se të filloj, subscribe kanalin tonë dhe klikoni zilen dhe butoni like për më tepër video si kjo. Babai biologjik i Samantës ishte zhdukur shumë vite më parë, njësoj edhe nëna, duke lënë Martinin si figurën e vetme atërore në jetën e saj. Me kalimin e kohës, Martin u bë si një babai vërtet për të, dhe kjo është arsyeja pse ajo zgjodhi atë që ta shoqëronte kur u martua me Thomasin në moshën 20 vjeçare. Samantha dhe Thomas kishin ndërruar të krijonin një familje të madhe dhe prisnin me padurim të bënin fëmijë. Megjithatë, pas 3 vitesh përpjekjesh pa sukses, ata vendosën të eksplorojnë birësimin. Ne nuk e dimë ende, ne do të shkojmë në jetimore lokale për të takuar me drejtorin dhe për të diskutuar opsionet tona. Ka edhe agjensi birësimi që po shqyrtojmë. Ne duam të eksplorojmë të gjitha mundësitë, shpjegoi Samantha me emocionin e saj të dukshëm, me dëshirën e madhe për të bërë nën dhe pse me pengun që nuk mund të lindë vetë fëmijë. Duke jetuar në Washington, ata kishin informacione për një jetimore pranë shtëpisë së tyre, ku mund të takoni fëmijë dhe të shihnin nëse adoptimi një fëmije më të rritur do të ishte i duhur i për ta. Ata caktuan një takim dhe u pritën ngrohtësisht nga drejtori i sjellshëm, i cili u bëri një xhiro në perambiente, duke u treguar të gjitha detajet për fëmijën. Shumica e fëmijëve ishin jashtë, duke luajtur në kopshtin e gjerë, dhe Samantha ishte kënaqur ku par një objekt kaq të mrekullueshëm, me njerëz kaq të dedikuar për të veçlit e pafat. Megjithatë, një fëmijë tërhoqi vëmendjen e saj. Ai ishte ulur vetëm, me kokën e mbështetur në gjunjë. Zemra e Samantës shkoi tek ai dhe ajo e pyeti drejtorin nëse mund t'i afrohej. Me lejen e dhënë, ajo u gjunjëzua para djalit. "Hi, djali i vogël, çfarë ke?" pyeti Samantha me butësi. "Asgjë," u përgjigj shkurt djali, duke i hedhur një sy Samantës përpara se të ulte kokën përsëri. "Si e ke emrin?" pyeti ajo. "Unë jam Miles," u përgjigj ai duke ngritur kokën për ta parë. Në atë moment, diçka u trazua brenda Samantës dhe ajo ndjeu një lidhje me djalin. Ndërsa ata biseduan, Samantha mësoi se një fëmijë tjetër i kishte marrë topin Miles, duke lënë atë të ndjejë i përjashtuar. Përfundimisht, fëmijët e tjerë ftuan të bashkohej dhe Miles u ndriçua, duke iu bashkuar me padurim lojës së tyre. Thomas kishte vëzhguar ndërveprimin dhe vuri re shkëndijen në sytë gruas së tij. "A mund të diskutojmë për atë djalë?" e pyeti drejtorin, duke nxitur një buzëqeshje shpresdhënëse nga Samantha. Pasi përfunduan dokumentet e nevojshme, Samantha, Thomas dhe Miles ishin më në fund gati për të filluar jetën e tyre të re së bashku. Ata i kishin përgatitur një dhomë të mbushur me lodra dhe madje edhe një top për ndeshjet e futbollit në oborrin e shtëpisë. 5 vjeçari u vendos në shtëpinë e tyre pa probleme, sikur të kishte qenë gjithmonë aty. Pavarësisht sfidave të pashmangshme, Samantha zbuloi se kujdesi për Miles ishte më i drejtë për drejtë nga sa kishte parashikuar. Ai madje krijoi një lidhje të veçantë me Martinin, duke e quajtur me dashuri gjysh, ndërsa Samantha prezantoi Miles me miqt e saj. Ata u manitën nga gjashmëria e çuditshme midis nënës dhe djalit. Ata ndani shije të ngjashme në ushqim dhe bënin gjeste të njëjta me duar, duke çuar në disa vëzhgime argëtuese. Gjatë një vizite rutinë te mjeku, ata zbuluan diçka edhe më të habitshme. Samantha dhe Miles kishin të njëjtin grup gjaku të rradh. I intriguar nga kjo rastësi, Thomas sugjeroi që të bënin një test ADN-je për të zbuluar diçka, nëse kishte në fakt diçka për të zbuluar. Por rezultatet ishin tronditëse. Testi i ADN-s tregoi se Miles ishte gjysmë vëllai i Samantës. Samantha u befasua nga ky zbulim, pasi nuk e kishte njohur kurrë baban e saj dhe spekuloi për mundësinë që ai të kishte një fëmijë tjetër. Megjithatë, Thomas kishte një teori tjetër. "Unë nuk mendoj se ai është fëmia i babait tënd. Unë mendoj se ai është fëmia i nënës tënde," sugjeroi ai duke shtyr Samantën të konsideronte mundësinë që Miles të ishte jo vetëm gjysmë vëllai i saj, por edhe djali i nënës së saj, duke e bërë atë edhe gjysmë vëllai. "Kjo është e pamundur," protestoi Samantha duke luftuar për të pranuar teorinë e Thomas. Martin nuk do të gënjej për diçka të tillë. Ai ka qenë gjithmonë kaq i kujdesshëm dhe i dashur. Thomas qëndroi qetë,
duke parashitur si prova fatin kohor dhe ngjashmërinë e frikshme mes Martinit dhe Miles. Mendo pak, pjesët përshtaten në mënyrë të përkryer, dhe sa herë që i shoh së bashku, nuk mund të lëkundem nga ndjenja se ata ndajnë një lidhje më të thellë. Emocionet e Samantës ishin të trazuara. Por çfarë do të thotë kjo? Pyeti ajo. Zëri i saj dridhej nga zemërimi dhe konfuzioni. Martin më gënjeu për vdekjen e vëllait tim dhe braktisi fëmijën e tij? Kjo është absurde, vazhdoi Samantha me zërin e saj që dridhej nga emocioni. Thomas e preku butësisht në krah. A je gatshme të jetosh pa e ditur të vërtetën? Ajo e dinte sa i kishte të drejtë. Ata duhet të zbulonin të vërtetën sa do e dhimbshme të ishte. Të nesërmen, ajo mblodhi në mënyrë sekrete një mosër të flokëve të Martin dhe organizoi një test të ADN-s. Kur u kthye rezultatet, ata konfirmuan dyshimet e Thomas. Martin ishte me të vërtet baba biologjik i Miles. Përballë provave, Martin ishte me lot në sy. Nuk mund ta përballoja. Unë dhe nëna jote nuk ishim dhe aq mirë sa duhej dhe vendosëm të mos rrisnim një foshnjë dhe ta lëmë në jetimore. Pranoi ai me zërin e tij të mbushur me turp dhe keqardhje. Kështu që e braktise, si mund një baba dhe një nën të bëjë një gjë të tillë? Zëri i Samantës u drodh nga zemërimi dhe ishte e lënduar. Ti e le fëmijën tënd në jetimore pa më treguar se kam një vëlla? Martini pohoi me kokë, pamundur të takonte vështrimet e saj. Samantha ishte mbushur me një përzierje emocionesh, zemërim, trishtim, tradhti. Ajo kur nuk e kishte imagjinuar Martinin të aft për veprime të tilla. Pas një heshtje të gjatë dhe të tensionuar, Samantha foli përsëri me zërin e saj të ftohtë. Ti duhet të largohesh tani. Pohoi me kokë Martin në heshtje, duke ditur se ai kishte humbur jo vetëm besimin e Samantës, por edhe dashurinë e saj. Mirë, tha Samantha, me zërin e saj të mbushur me emocione, dërsa përqafoi fort Miles. Ajo dinte se pavarësisht nga sfidat me të cilat përballeshin, ata ishin një familje e lidhur nga dashuria dhe përvojat e përbashkëta. Vitet kaluan dhe Miles u rrit në një djalë të ri, të sigurt dhe të dashur. Ai shkëlqeu në shkollë dhe u pranua në një universitet prestigjioz. Samantha dhe Thomas nuk mund të ishin më krenar për personin që ai ishte bërë. Në ditë lindjen e tij të 18, Samantha dhe Thomas ulën për të shpjeguar të vërtetën për babain e tij biologjik, Martinin. Ata i treguan për testin ADN-s dhe se si e kishin zbuluar të vërtetën. Miles dëgjoi në heshtje duke përpunuar informacionin. Kur mbaroi, ai shikoi me një buzëqeshje. "E kuptoj," tha ai thjesht. "Ju të dy jeni familja ime. Unë nuk kam nevojë për askënd tjetër." Samantha ishte me lotë në sytë e saj, teksa e përqafoi fort. Në atë moment, ajo e dinte se pavarësisht se me çfarë sfidash do të përballeshin në të ardhmen, do t'i përballonin së bashku si familje. Miq, shpesh ndodh që fëmijët të lihen në mështirë të fatit për shkak të gabimeve dhe të pakujdesit të rriturve. E kjo shpesh sjell pasoja të paimagjinueshme tek ato fëmijë. E në këtë rast, fati deshi që motra të birësoj vëllajnë e saj nga nëna, dhe ai, përveç se kishte një nën, kishte edhe një motër në jetën e ti. Edhe pse ai kaloi një pjesë të jetës pa prindër dhe në jetimore, ai tani më kishte gjithçka. Por, kur nuk pranoi të mbante kontakt dhe të flasë me babajnë dhe nënën e ti dhe me plotë të drejtë. Miq, çfarë mendoni, si do të veprojnit ju në një rast të tillë? Me shpresë se ju pëlqeu kjo video, subscribe kanalin dhe klikoni zilen për më tepër video si kjo që i sjellim për ju çdo ditë.